përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve këtu në Top Channel. Shohim titujt kryesor. Zgjedhjet e djeshme në Kosovë nxorën në vend të parë lëvizjen vetvendosja me një diferencë të ngushtë nga LDK. Albin Kurti shpalli fitoren dhe deklaroi se do niste bisedimet me LDK për qeverisje të përbashkët. LDK shpreson tek votat e diasporës që ende nuk janë numëruar. Albin Kurti thot për Top Channel se në vend të taksës me Serbin do vendos parimin e reciprocitetit dhe se dialogun do e nis me serbët e Kosovës. Oferta jonë për Serbin, thot Albin Kurti, janë kërkesat për të kompensuar dëmet e pushtimit. Zgjedhjet në Kosovë rezultuan një histori suksesi, ndryshe nga ato në Shqipëri që zvarriten për të nxjerrë rezultatin e në fund humbusi nuk njeh rezultatet. Ekspertët zgjedhor thonë se fajin se ka sisteme zgjedhor apo ligji, por vetë njerëzit e veçanërisht politika. Kapiteni El Seid Hysaj do mungoj në ndeshjen e kombëtares shqiptare me Turqinë për shkak të dëmtimit nga rënja e fortë. Ai dëmtoi gjoksin, por edhe pa kapitenin kombëtarja shqiptare shpreson në një rezultat pozitiv me Turqinë. Zgjedhjet në Kosovë u zhvilluan dhe votat u numëruan në një kohë rekord krahasuar me zgjedhjet që mbahen në Shqipëri. Pak para mesnatës në Kosovë u mësua fituesi dhe ishin numëruar 95% e votave. Kosova të dielën votoi për një ndryshim historik. Për herë të parë lëvizja vetvendosja kalon në pushtet, ndërsa komandantët e luftës do qëndrojnë në opozit. Pyetja kryesore tani mbetet se si do formohet qeveria e re, ndërsa ishin lajmëruar bisedime mes vetvendosjes dhe LDK-s. Pranë selisë vetvendosjes ndodhet Alberta Ashani. Përshëndetje Alberta. A kanë nisur bisedimet me LDK për qeverinë e re? Përshëndetje Genda, si që thatë jemi pranë selisë qendrore të lëvizjes vetvendosje këtu në Prishtinë, megjithëse që nga nata e brendshme u lajmërua pra një kontakt nëse jo fizik të paktën nëpërmjet telefonit në mes kandidatit për kryeministër të kësaj partie që është shpalli vetëm fitues qysh nga nata e brendshme, edhe pse nuk përfundoi numërimi të gjitha votave, po ashtu me kandidatën e dytë më të votuar deri tani, Vjosa Osmani, ne kemi provuar të marrim një përgjigje për të parë nëse kam pasur ndonjë komunikim me njëri tjetrin apo nëse çfarë është biseduar në këtë bisedë, mirë po zyrtarët e televizjes vetvendosi nuk kanë dhënë asnjë përgjigje. Megjithatë, kujtojmë se gjatë ditës kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, zotri Lutfi Haziri, ka thënë se nuk do të nisim bisedimet me lëvizjen vetvendosje pa përfunduar numërimin të gjitha votave nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, e që kujtojmë që ato votat e cilat kanë mbetur pa u numëruara, votat e diasporës, e po ashtu edhe votat e personave me nevoja të veçanta, po ashtu edhe të atyre me kusht. Deri tani, sipas të dhënave të KQZ-s, 98.15% e votave janë numëruar dhe sërish lëvizja vetvendosje është në epërsi me një përqindje të vogël, është 25.55%, ndërsa LDK 24.86%. Si duket, zotri Haziri ende shpresojnë se këto pak votat e cilat kanë mbetur pa u numëruar mund ta ndryshojnë rezultatin. Por kujtojmë që Kushtetuta e Kosovës parasheh që qeveria, kushdo që vije në qeveri të re, pra pjesë e kësaj qeverie duhet të jenë edhe pakicat. Dhe vetmja parti politike e cila ka arritur ta kaloj pragin në zgjedhjet e 6 tetorit është lista serbe në mesin e 14 subjekteve politike të pakicave. Dhe për këtë kujtojmë se në zgjedhjet e 2017-s, përfaqësuesi i televizjes vetvendosje, edhe vet kandidati atëhershëm dhe i tanishëm zotri Kurti, pa thënë se nuk do t'ja shtri dorën subjekteve politike të cilat kanë për krajin e Beogradit dhe që menaxhohen nga Beogradi. Por siç duket, do të jetë një zgjedhje e vështirë para këtyre dy subjekteve politike, të cilat nuk kanë se kujt tjetër t'ia shtrin dorën përveç listës serbe, meqense është partia e vetme e pakicave që e ka kaluar pragun e që kushtetuesja
parasheh pra që duhen të jem pjesë e qeverisë. Marko Gjurić, i cili është shefi i të ashtëquajtur zyrë për Kosovë në Beograd, gjatë ditës kishte lëshuar një komunikat për shtyp dhe nga citimi që kemi nxjerrë për mediave në Beograd, thuhet që lista serbe nuk do të guxojë të hyjë në qeveri të Kosovës pa marrë miratimin e Beogradit e po ashtu pa biseduar fillimisht me presidentin e këtij shteti zotrin Aleksandar Vučić. Në qoftë se lista serbe nuk pranon të hyjë, atëherë mbetet të shihet nga ana e gjykatës kushtetuese nëse qeveria është kushtetuese pa pjesëmarrjen e minoriteteve, pra pa pjesëmarrjen në këtë rast të listës serbe. Faleminderit Alberta Ashani, drejt për drejt nga selia e vetëvendosjes në Kosovë, forca e cila tashmë kryeson zgjedhjet atje. Lideri i vetëvendosjes Albin Kurti tregon se si kryeministër ndaj Serbisë nuk do funksionojë më taksa, por me marrëdhënie reciprociteti. Zoti Kurti foli për emisionin Opo në një intervistë me kolegun Muhamet Veliu. Një pjesë të saj ju ftoj ta ndiqni tani. Zoti Kurti, krahas qeverisjes për ta ndryshuar realitetin ekonomik të Kosovës dhe çështjeve sociale, ju si kryeministri i ardhshëm i Kosovës keni edhe peshën e rëndë për të marrë me çështjet e taksës, po ashtu dhe me rinisjen e dialogut me Beogradin. Jeni gatshëm ta hiqni taksën, si do veproni? Ne nuk e heqim taksën, po e zëvendësojmë me parimin e reciprocitetit. Taksa nuk ka qenë asnjëherë politike vetëvendosjes. Unë nuk ju përkas atyre që thonë se mund të vi ky ujë nga Serbia, po në vend të 1 euro do të kushtoj 2. Besoj që kriteri i marrëdhënieve të shëndosha bilaterale ndërshtetërore është reciprociteti. Serbia nuk pranon as certifikatet e prodhimit të mallrave, as targat e regjistrimit, asgjë s'pranon nga Republika e Kosovës, dhe kjo është pa tolerueshme. Sa i përket dialogut me Serbinë, qysh në javën e parë si kryeministër do të filloj dialogun me serbët e Kosovës, dialog prej poshtë lart, dialog për zhvillim e për integrim, jo për pajtim. S'm ka bërë gjë mu Serbi nga Gračanica. Pajtimi bëhet kur Serbia e pranon pavarësinë e Kosovës edhe na i paguan dëmet e luftës së okupimit. Ndërkohë, lidhja demokratike e Kosovës ende nuk e ka thënë fjalën e saj. Kjo forcë politike ka një diferencë shumë të vogël me vetëvendosjen dhe duket se atje ka ende shpresë që situata të ndryshojë me numërimin e votave të diasporës. Lidhemi me Muhamet Veliun për të mësuar më shumë. Përshëndetje Muhamet, çfarë pritet sot në LDK? Genta, përshëndetje, një natë më parë selia e LDK-s gumëzhinte nga përkrahasit e kësaj force politike dhe të gjithë drejtuesit e saj ishin brenda në seli, ndërsa këto momente është një situatë krejt tjetër. Siç dhe ju mund ta shikoni nga planet që sjell operatori Top Channel Endi Kurti, selia është bosh madje me drita të fikura. I vetmi që ka dhënë një prononcim gjatë ditës së sotme për mediat ka qenë Lutfi Haziri, nënkryetari i LDK-s, i cili ka thënë se rezultati është shumë i ngushtë dhe ne jemi duke pritur numërimin e të gjitha votave, përfshi dhe ato diasporës, e pastaj fillon procesi i negociatave. Pra, LDK është në pozitat pritse, pasi mendon se ky rezultat mund të ndryshojë. Ndërkohë vlen për të theksuar fakti se gjatë fushatës elektorale kandidatja për kryeministre e LDK-s Vjosa Osmani në emisionin Pressing ka deklaruar se kush fiton zgjedhjet fiton pozitën e kryeministrit. Faleminderit Muhamet Veliu, drejt për drejt nga selia e lidhjes demokratike të Kosovës. Por për të mësuar se çfarë po ndodh me votat e diasporës, do të lidhemi direkt me kolegun Andi Bora. Përshëndetje Andi, kur dalin rezultatet e votës së diasporës aty ku siç duket LDK-ja po shpreson ende? Mirëmbrëma Genta, të përshëndes nga qendra e numërimit dhe rezultateve këtu në Prishtinë, po për t'i dhënë përgjigje kësaj pyetje, unë ndodhem këtu pikërisht me zotin Valmir Elezi, i cili është zëdhënës i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Zoti Elezi, kur do mund të kemi rezultatet e votave të diasporës? Në përgjithësi është e vështirë të japim një përgjigje të saktë, pra të japim një kohë të saktë se kur do të kemi rezultatin përfundimtar të këtij procesi zgjedhor, pra përfshirë
edhe rezultatet nga numërimi i votave nga jashtë vendit, votave të persona me nevoja të veçanta dhe votave me kusht. Aktualisht në QNR, pothuajse është në përfundim pranimi i materialit të ndjeshëm zgjedhor nga të gjitha vendvotimet, pra i cili është përdorur dje gjatë votimit, dhe me njerë pasi të përfundojnë të gjitha procedurat këtu brenda pak ditësh, shpresojmë të fillojmë me numërimin e atyre votave, të cilat pastaj bashkangjiten në rezultatit përfundimtar. Nëse do të kemi ndonjë ankesë nga subjektet politike, sa mund zgjas procesi zgjedhor në tërësi? Po, edhe çështja e ankesave është njëra prej elementeve, nëse mund të themi kështu, që e zgjat procesin zgjedhor deri në shpalljen e rezultatit përfundimtar. Në orën 19 të ditës së sotme ka përfunduar periudha e ankesave në panelin zgjedhor për ankesa dhe para shtresa, pra periudha 24 orëshe për të paraqitur ankesat lidhur me ngjarjet e djeshme në vendvotim. Ne duhet të presim nëse ka pasur ankesa në këtë institucion, vendimarrjen e këtij institucioni për të proceduar me tutje, sepse do të thotë deri tek rezultati përfundimtar janë disa procedura ligjore strikte të cilat Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk mund t'i kalojë asnjësi dhe duhet t'i ndjek me përpikmëri në mënyrë që të bëj punën e vet KQZ-ja. Për KQZ-n në këtë fazë më rëndësi është që procesi është saktësia e procesit zgjedhor. Zoti Lezi, unë të falenderoj për këto informacione të drejtë për drejta në edicionin ton qendror informativ. Genta, linja për ju. Faleminderit Andi për informacionet që solle, pikërisht tani kur ka mbetur më pak se 2% e votave të totalit të tyre për të numëruar. Ndërkaq, zëdhënësja e Bashkimit Evropian Maja Koçiančić e cilësoi 6 tetorin një ditë të mirë për demokracinë në Kosovë. Në reagimin e saj të parë pas zgjedhjeve të parakoshme parlamentare të së dielës, Koçiančić nënvizoi se ishte shumë pozitiv fakti që në këto zgjedhje votuan më shumë qytetarë se në ato të mëparshmet në vitin 2017. Ajo shpreh se qeverinë e re të Kosovës po e presin detyra të rëndësishme, duke e përmendur zhvillimin ekonomik dhe shoqëror, sundimin e ligjit dhe angazhimin për rifillimin e dialogut me Beogradin. Së fundi ka reaguar edhe shefi i ri diplomacisë europiane, spanjolli Josep Borrell, i cili tregoi se marrëveshja mes Kosovës dhe Serbisë do të jetë në mesin e prioriteteve të tij. Borrell deklaroi se udhëtimi i tij i parë si përfaqësues i lartë i Bashkimit Evropian do të jetë në kryeqytetin e Kosovës, në Prishtinë. Ministri bosnjak i tregtisë Mirko Šarovica sakaq tha se pret nga lëvizja vetëvendosje dhe lidhja demokratike e Kosovës si dy forcat më të mëdha politike që dolën nga zgjedhjet e 6 tetorit në Kosovë që të qetësojnë raportet rajonale dhe të heqin taksën ndaj mallrave të vendit të tij. Ndërkaq që analistët në Kosovë e shikojnë si të vështirë procesin e bashkëqeverisjes mes vetëvendosjes dhe lidhjes demokratike të Kosovës, ti ndjekim ata. Rezultati i zgjedhjeve të 6 tetorit në Kosovë u përcoll në mediat e huaja thuajse në të njëjtën frymë. Fitoria e vetëvendosjes dhe LDK-s pasaj janë parë si tregues i dëshirës së kosovarëve për një erë të re në politikë. Kësa ideje i moshojnë dhe analistë vendas, të cilët e interpretojnë vendimin e qytetarëve të Kosovës si kërkesë për ndryshime rrënjësore në qeverisje. Profesori universitar Belul Beqa i tha për Kosova Press se zgjedhjet e së dielës dëshmuan vullnetin për ndryshim. Realisht qytetarët kanë filluar të reflektojnë. Gradualisht po fillon perëndimi i qeverisjes një mënyre dhe shkolle politike dhe në anën tjetër po fillon lindja potenciale e ndryshimeve të politikë bërësve, të cilët ndoshta do të mësojnë diç nga të gjitha këto pasoja që ka shkaktuar politika e drejtanishme. I një linje me të ka qenë analisti politik Ramush Tahiri. Sipas tij, fitoria e vetëvendosjes nuk ishte dhe aq e papritur, pasi ajo prej 5 apo 6 vitesh, siç thot ai, ka pasur rritje dhe ka shtuar mbështetjen sidomos në mesin e të rinjve dhe në komunat e mëdha. Populli duket ka votu për ndryshim, sepse partitë opozitare e mundën thellë partitë në pushtet. Por edhe një ndryshim është partitë që kanë dalë nga lufta kanë mbetë në opozitë. Duket ka qenë kohë e mjaftueshme e qeverisjes që populli ta heq nostalgjinë e meritave dhe të voton për ata që i konsideron që janë teknokratë dhe i konsideron që çojnë Kosovën përpara në ndërtimin e shtetit. Vetëvendosjes dhe LDK-s, ato që ekspertja Vilma Filaj Ballvora i cilëson dy parti me orientime diametralisht të kundërta,
do t'i duhet ndoshta të avansojnë tani dialogun e vështirë me Serbinë. Ndërkohë që LDK-ja tradicionalisht ka ndjekur linjën pacifiste diplomatike të figurës ikon, ish kryetarit të vet Ibrahim Rugova, kujton ajo, vetëvendosja në Albin Kurtin ka qenë gjithmonë kategorikisht kundër kompromiseve. Nëse do të krijohet një qeveri mes tyre, bisedimet me Beogradin nuk kanë për të qenë të lehta. I menjëhershëm është edhe reflektimi këtu në Shqipëri në dallim me zgjedhjet në Kosovë, zgjedhjet që mbahen në Shqipëri janë një histori e gjatë dështimesh. Dëshira e madhe për pushtet e ka bërë politikën shqiptare e të bëjë lëmsh një proces që duhet të ecë paqësisht. Votat vonojnë të numërohen, vidhen dhe në fund humbusi nuk njeh rezultatin. Kjo ka ndodhur prej vitit 1996 deri para disa muajsh. Ne po ju tregojmë shkurtimisht këtë histori 23 vjeçare dështimesh. Zgjedhjet në Kosovë u dëshmuan një histori suksesi. Të dielën në mbrëmje dëgjuam në gjuhën shqipe një proces politik që e kemi parë vetëm në Perëndim apo edhe vendet fqinj, ku rezultati i zgjedhjeve del pa rënë mesnata dhe humbsi uron fituesit për zgjedhjet. Por kjo nuk ndodh në Shqipëri. Të paktën që nga zgjedhjet e majit të vitit 1996, proceset e votimit në vend që të zgjidhnin krizën e kanë thelluar atë, ndërsa kriza që u krijua bashkë me rënien e piramidave kërkojnë mbajtjen e zgjedhjeve të reja në vitin 1997. Këtë herë ishin demokratët në opozitë që nuk e njohën procesin, duke e cilësuar kuvendin si parlamenti i Kalashnikovëve. Fushëria politike vijoi me zgjedhjet lokale të vitit 2000, të cilat u anatemuan nga opozita e djathtë e drejtuar nga Berisha. Një vit më vonë zgjedhjet e përgjithshme sërish me probleme, përveç akuzave të zakonshme për përdorimin e shtetit për të fituar vota apo përdorimin e të fortëve, ishte rradha e socialistëve në pushtet të sajonin lojën me votat e zonës elektorale numër 60 në Dushk të Lushnjës, ku morën plot 13 deputet, një nga votimi mazhoritar dhe 12 të tjerë nga proporcionali, duke shpërndar votat për partitë e vogla që kaluan pragun. PD sërish nuk i njohu ato zgjedhje dhe kuvendi mori një emër të ri. Mblidhet Parlamenti i Dushkut. Në vitin 2005, Fatos Nano u largua paqësisht pas humbjes, por historia e zgjedhjeve ku votat mezi numërohen dhe rezultatet kundërshtohen vijon. Në vitin 2009, socialistët dolën forcë e parë në zgjedhje, por PD-ja me aleatët mori më shumë vota duke krijuar qeverinë. Hap kutit ose largo është mesazhi i popullit opozitar për Sali Berishën. Por kutit u hapën në zgjedhjet e 2011-s. Numërimi u zvarrit aq sa edhe diplomatët përveshën mëngët. Fitoren e ngushtë të Ramës me 10 vota, demokratët në pushtet e gjetën si rrugën për ta rrëzuar në tavolinë. Socialistët nuk e njohën rezultatin dhe u përleshën përpara Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. 2 vite më vonë, në zgjedhjet lokale, opozita do të akuzonte socialistët se në bashkëpunim me krimin vodhën votat. Në 2017 marrëveshja politike Rama-Basha e shpejtoi procesin, por pas një viti, Basha nuk i njohu më zgjedhjet. Zgjedhjet e 2019-s u mohuan ende pa nisur. Opozita PD-LSI i braktisi ato duke ia lënë të gjitha pushtetet socialistëve e duke dalë në rrugë. Historia vazhdon. Në Shqipëri asnjë palë zgjedhje nuk janë bërë korrekte dhe tek të gjitha humbsi nuk e ka njohur rezultatin. Gara e edhshme për pushtet ka shkatruar institucionin e votës së lirë dhe votimet nga një shans për të zgjidhur krizat kthehen në prodhuesen më të mëdha të krizave politike në Shqipëri. E gjithë kjo për faj të politikanëve, të cilët me homologët e tyre në Prishtinë sillen si profesor, por zgjedhjet shembullore në Kosovë treguan se profesorët e Tiranës janë thjesht nxënësi tek qinj të kombit. Po përse zgjedhjet shqiptare zvarriten? Ne pyetëm sot ekspert të proceseve zgjedhore, të cilët thonë se fajin nuk e ka as sistemi dhe as ligji, por veçanërisht politika. Ndjekim Elda Mengën. Rotacioni i pushtetit në Kosovë ndodhi pa shumë zhurmë. Rezultati doli brenda pak orësh, ndryshe nga sa ndodh në Shqipëri, ndërsa procesi nuk pati kontestime. Edhe në vendin tonë, në të shkuarën votat janë numëruar në qendrat e votimit, por as ky fakt nuk e ka përshpejtuar procesin, përkundrazi. Duket qartësisht që menaxhimi dhe administrimi, mënyra se si bëhet tek ne, ka dështuar. Kështu që ajo që unë mendoj dhe sugjeroj është se i takon Komisionit Reformës Zgjedhore, i cili duhet sa më shpejt të nisë punën për të bërë korrigjimet e duhura. Ekspertët zgjedhor problemin nuk e shohin tek sistemi, por tek sjellja e aktorëve politik, të cilët në krahasim me ato të Kosovës, ndryshimin e kanë të dukshëm. Nuk është sistemi ai që komandon, rregullon dhe ndikon në sjelljen e institucioneve që kanë detyra në administrimin dhe zhvillimin e një procesi zgjedhor. Por është
vullneti për të zbatuar ligjin. Sistemi në Kosovë bën të domosdoshëm krimin e koalicioneve para apo pas zgjedhore, duke prodhuar një qeverisje më përfaqësuese. Kryetari i KQZ Zguri rezervohet në propozime, ndryshe nga sa bën paraardhësi i tij Kristaq Kume. Ne kemi nevojë mazhoranca që të formohen si rezultati i koalicioneve pas zgjedhore dhe këtë në vlerësimin tim mund të ta siguroj ose proporcionali pas rajonal ose një sistem i përzgjer ku të kemi 100 zona mazhoritare dhe 40 vende të proporcional që të ndahen midis partive që garojnë në qark në nivel vendi, por pa u kondicionuar kjo ndarje nga rezultatet që merren në proporcional, domethënë duke eliminuar efektin e dushkut. Ndryshe nga sa ndodhi në Kosovë, tek ne zgjedhjet nuk janë një festë demokracie. Numërime kutish, të cilat zgjasin me javë dhe incidente para e paszgjedhore, janë traditë tashmë në vendin tonë, ku shpeshherë ambasadorët duhet të përveshin mëngët për një rezultat më të shpejtë. Po si e shpjegojnë vetë qytetarët shqiptar dallimin e madh mes zgjedhjeve në Kosovë dhe atyre në Shqipëri? Ndjekim Juli Ristanin. Procesi zgjedhor në Kosovë shërbeu ndër të tjera si një mësim për shqiptarët e Shqipërisë, për të cilët zgjedhjet janë shndruar në kalvar mundimesh. Modeli ynë është qesharak, banal, një sistem numërimi që nuk ka fund, njerëz të raskapitur që rrinë e numërojnë edhe nuk dinë se çfarë nxjerrin nga ato vota, një opinion i tërë që qëndron i mbërthyer pas ekraneve dhe kaq shumë media gazetar që qëndrojnë të lodhur. Kosova është një model shumë i mirë për këtë. Na kishte munguar një model që të na vinte nga vetë shqiptarët për të ndjekur. Lufta për pushet këtu është më e dukshme se sa duhet. Në Kosovë klasa politike është më e përgjeshme për vendi se sa këtu. Këtu ka korrupsion të madh dhe nuk ka. Populli nuk pyetet askund. Keni s'do bëhet asnjë gjë e mirë s'ka asnjë perspektive. Se gjithçka është filluar për sprapit. Duhet hequr kjo klasë politike, duhet vinë njerëz të ri, pa kompromentuar. Unë kam ndërtuar deri vonë sa doli rezultati mbrëm. Dhe më pëlqeu shumë. Që edhe ata të dy të tjerët e pranonin humbjen. Shkoj votoj unë me qef, personin që dua, kur në fund pastaj jo po vodhen këtu, jo po s'ka ndërgjegje. Duket se kur jetojmë në dy realitete të ndryshme, po mendoj që është një leksion shumë i mirë, se çfarë mund të bëjnë njerëzit kur kanë respekt për institucionet, kur kanë kulturë institucionale, gjë që dëshmon që Kosova e ka, pavarësisht plagëve të luftës, sepse ka vetëm 20 vjet në liri. Shumë shpejt dolën, makari të bëhen edhe këtu kështu. Po çfarë ndodh këtu? Çfarë ndodh këtu? Nuk do hyjmë në mënyrën se si funksionojnë këta. E dim të gjithë që politika është për t'i vënë ferrën. Flasim tani për zhvillimet nga bota me një ndryshim drastik. Shtetet e Bashkuara i kanë lënë dorë të lirë turqve që të godasin luftëtarët kurd në Sirinë verilindore. Kurdët ishin grupimi kryesor që shkatroi shtetin islamik, por milicia e tyre, e quajtur YPG, është shpallur si terroriste nga ana e Turqisë, e cila ka përgatitur një ndërhyrje në Siri. Kurdët reaguan ndaj këtij zhvillimi. Trupat amerikane nisën tërheqjen nga pozicionet në veri të Sirisë duke i hapur rrugën atij që kurdët i druheshin më shumë, një operacioni të Turqisë në zonën kufitare. Forcat e drejtuara nga kurdët kanë qenë deri më tani një aleat kryesor i Shteteve të Bashkuara në Siri, ku ata dhanë një ndihmës të vyer në mposhtjen e Shtetit Islamik. Por Turqia i konsideron paraushtarakët kurd si terrorist. Grupi kryesor i tyre e quajti Lëvizjen e Amerikës një thik pas shpine. Presidenti Amerikan Donald Trump e mbrojti tërheqjen duke thënë se ishte koha që të dilej nga këto luftra qesharake pafund. Ne kishim marrë garancinë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk do të lejonin asnjë operacion të ushtrisë turke në rajon. Nuk po prisnim që Amerika ta na mbronte, por njerëzit këtu e meritojnë një shpjegim për sa i takon marrëveshjes për mekanizmin e sigurisë, shkatrimit të fortifikimeve dhe dështimin e SBA-s për të përmbushur angazhimet e veta. Kurdët luftuan në krahun ton, por ne u dham sasi të mëdha parash dhe pajisje po ashtu. Ata janë në konflikt me Turqinë prej dekadash të tëra, u shpreh Trump në një seri mesazhesh në Twitter. Tërheqja e konsideruar gjerësisht si një braktisje e kurdëve përpara armikut të madh Ankaras, paraqet një ndryshim të fortë në politikën e jashtme amerikane dhe bie ndesh me këshillat e zyrtarëve të lartë të Pentagonit dhe Departamentit të Shtetit.
Trajnerit kombëtares shqiptare Edireja do t'i duhet të bëj pa shërbimin e Sejid Hysajt për ndeshjet e radhës kualifikueseve të Euro 2020 me Turqinë e Moldavin që do të luhen në 11 dhe në 14 tetor. Mbrojtësi i djathti i Napolit pësoi një dëmtim të pjesshëm në kockën e krahërorit pas një dëmtimi të pësuar në ndeshjen me Torinon. Gjithçka ndodhi në minutën e 33 të sfidës kur Hysaj pas një përplasje me Ansaldi urrëzua keq në tokë për t'u larguar nga fusha e lojës me barel. Mjekët kanë vendosur që për 20 ditë Hysaj të mos dalë në fushë dhe as në stërvitje. Megjithatë, kombëtarja ka synime që të marrë një rezultat pozitiv në ndeshjen e ardhshme me Turqinë. Kombëtaria shqiptare nisi përgatitjet për ndeshjet e radhës kualifikuese të Euro 2020 ndaj Turqisë dhe Moldavisë. Vëmendja më e madhe është e përqendruar tek sfida me ekipin turk pasi konsideroi si një finale për çështjen e kualifikimit. Për një sulmues, golat janë ato që motivojnë dhe na bëjnë që të luftojmë dhe të punojmë më shumë. Ndjehem shumë mirë dhe jam i gatshëm të jap maksimumin tonë kombëtar. Është një nga ndeshjet më të vështira që ne kemi. Turqia vjen favorite në këtë ndeshje sepse luan në fushën e saj. Mendoj që do ta përgatisim ndeshjen në mënyrën më të mirë të mundshme. Kombëtaria shqiptare nuk do të ketë në dy sfidat e saj të radhës Sejid Hysaj që pësoi një dëmtim në kampionatin italian dhe për Cikalleshin ajo është një humbje e madhe. Është një humbje shumë e madhe për ne pa diskutim. Hysaj është një nga lojtarët kryesorë të kombëtarës tonë. Do jetë një humbje shumë e madhe për ne. Uroj që mos e ndjejmë mungesën e tij. Një nga risitë e listës së të grumbulluarve të trajnerit reja ishte përfshirja e futbollistit të Twentes Lindon Selahi, që nuk e fsheu as pak entuziazmin e tij për këtë grumbullim. Kam pas edhe mundësi me shku me Belgjikën, ama kur thirr Shqipnia edhe kur e ndi venen si shqiptar, vetëm shkan drejt edhe Shqipnia është 100%. Po mendoj se janë të mirë, ka mundësi më kualifiku, edhe këto dy ndeshja janë shumë të rëndësishme. Na do shkojmë në Turqi për me fitu, do shkojmë atje me bon lojen, edhe në Moldavi gjithashtu. Kosova ndërkaq është shumë pranë ëndrës për të hyrë në finalet e Europianit. Ekipi do ndeshet me Malin e Zi dhe trajneri kërkon qetësi sepse mund të ketë edhe provokime. Për të vazhduar të lëkundet në ëndrën e bukur të finaleve të Europianit të futbollit, Kosovës i duhet të fitojë me Malin e Zi. Në përballjen e javës së ardhshme në Prishtinë, ekipi i trajnerit Shalan do të impenjohet në derbin Ballkanas me fqinjët që kanë provuar të largojnë presionin. That means he does his job. And he searched to provocate a little. Trajneri i Malit të Zi ka menduar ndoshta të provokojë, duke thënë se Kosova është si Brazili dhe se ekipi i tij është pa shanse. Është një mënyrë se si të përgatisë ekipin e tij. Por ne duhet jemi të kujdesshëm dhe të vëmendshëm. Kemi ende punë. Duam të fitojmë ndaj tyre për të vazhduar ëndrrën për kualifikim. Nëse nuk mbrohemi së bashku, atëherë nuk kemi shanse. Nëse nuk luajmë mirë me Malin e Zi, sfida me Anglinë do të jetë një miqësore. Të mos mendojmë për ndeshjen e nëntorit, të fokusohemi vetëm këtu. Kosova ka shanse të mëdha për të kualifikuar në kampionatin evropian në herën e parë që merr pjesë, pasi ndodhet e treta në grup, vetëm një pikë pas biletës së fundit drejt finaleve. Ekipi i trajnerit Shalandi impenjohet fillimisht në një miqësore me një skuadër modeste si Gibraltari të Enten, e më pas do të luajë me Malin e Zi në Prishtinë. Nesër në amfiteatrin e Liçenit do të zhvillohet një koncert me shumë muzikë rock. 3 musketierët e famshëm, Aleksandr Gjoka, Elton Deda dhe Redon Makashi, do të këndojnë së bashku me një nga kantautorët grek të muzikës rock, Christos Dantis. Ndryshe nga 2 koncertet e shkuara, 3 musketierët e muzikës më të mirë shqiptare nuk do të performojnë të vetëm në mbrëmjen e 8 tetorit në amfiteatrin e Tiranës. Por Aleksandr Gjokës, Elton Dedës dhe Redon Makashit, për më shumë se 2 orë do të bashkohen edhe shokët, dashamirësit e muzikës rock. Një natë magjike me 3 musketierët and friends. Ne formatin vetëm e kemi bërë. E kemi bërë edhe në Pallat Kongresi, koncertin e madh me orkestër, kemi bërë edhe koncert vetëm me bende, amfiteatri vjet. Kështu që menduam që të sillim një diçka tjetër. Vetëm unë me kaq tushën kemi një diçka të veçantë sepse kaçi është tenor, kurse unë jam bas bariton. Të më nështjerë performancët që kam pas po pavaroti me këngëtar të njohur të rockut. Kështu që do jetë diçka e lezetshme. Njerëzit të marrin xhupat
po besoj nga mesi koncerti do të heqin, sepse do nxjerrë ambienti. Koncerti do të jetë më super se koha. Tre musketierë do të interpretojnë duete me këngëtar të njohur e të përafërt me zërin e tyre. Kastrio Tusha, Enida Tarifa dhe Flaka Krelani do të sillin bashkë me tre musketierët versionin më të mirë të repertorit të tre rockerëve, si dhe nga një këngë të vetën. Është një koncert që kam privilegj të marr pjesë edhe me nxit popraz. Është kryesisht koncerti i tre musketierëve, por imagjinoheni që sa të ndryshëm janë dhe sa bukur do të jetë si koncert. E koncertin e nesërm do e plotësoj performanca e kantautorit të njohur grek Christos Dantis. Yes, it's my first concert in Albania. Ky është koncerti im i parë në Shqipëri dhe dëshira për të marrë pjesë këtu ishte e madhe. Duke qenë se jam dëgjues i muzikës që bëjnë tre djemt, Eltoni, Redoni dhe Aleksandri, si dhe përafron shumë me stilin tim, do të performoj bashkë me ta në një natë energjike rocku. So I'm going to be performing tomorrow. Ishte edicioni mbrëmjes këtu në Top Channel. Faleminderit që na ndoqët bashkë. Mirupafshim.